Përshëndetje, nxënës të dashur. Po takohemi sërish bashkë në lëndën Matematik 3. Tema që do të zhvillojmë sot është njësitë e kohës. Ora, minuta, sekonda. Pra do të shohim orën, minutin dhe sekondin te kjo orë mësimi. Por çfarë është koha? Çfarë dini ju për kohën? Si kalon koha? Si e matim ne kohën? Me çfarë mjetesh apo pajisjesh? Në bazë të çfarë gjërave e matim ne kohën? Koha është masa në të cilën kuptohet dhe matet rrjedhja e ngjarjeve në univers. Pra, koha është masa në të cilën kuptohet dhe matet, thot pra, në përmjet kësaj mase, ne kuptojmë dhe matin në rrjedhjen e ngjarjeve në univers. Sa shpejt ndodhin, sa nga darë ndodhin, para sa kohësh ka ndodhur, pas sa kohësh ka ndodhur, çfarë ka ndryshuar gjatë kësaj kohe, nga fillimi e deri tani, sa shekuj kanë ecur, sa mijë vjeçar kanë lëvizur, pra kanë ecur dhe është zhvilluar njerëzimi akoma më shumë. Pra, është masa në të cilën ne kuptojmë dhe matim rrjedhën e ngjarjeve. Çdo lloj ngjarje, për shembull, një ngjarje që ne e bëjmë në jetën tonë të përditshme, sa kohë na zgjat për të shkuar deri në shkollë? Sa kohë harxojmë, gjatë orëve të mësimit në shkollë? Sa kohë harxojmë kur punojmë në shtëpi, pra kur kryejmë detyrat? Sa kohë harxojmë kur lexojmë një libër? Të gjitha këto ne i kemi cilësuar, pra i kanë cilësuar me kohën, koha në të cilën rrjedhin ngjarjet në univers. Cilat janë njësitë matëse të kohës? Si mendoni ju? Cilat janë njësitë matëse të kohës? E para është sekonda. Është njësia më vogël që përdorim ne në jetën tonë të përditshme. Pra, sekonda, cili na krep ka këtu, ka krepin e kuq. Ky lëviz shumë më shpejt se dy akrepat e tjerë. Çdo sekond lëviz, pra. Akrepi i kuq është dhe më gjatë dhe zakonisht me ngjyrë tjetër. Ka raste që në për ora të ndryshme mund të jetë dhe me të njëjtën ngjyrë, por e thamë dhe më parë, akrepi sekondave lëviz më shpejt se dy akrepat e tjerë. Po akrepi tjetër është akrepi i minutave, i cili, pra një minutë, ka 60 sekonda, apo jo. Akrepi minutave pret deri sa të lëviz akrepi sekondave 60 herë dhe pastaj lëviz akrepi i minutave një herë. Pra pasi ka lëvizur akrepi sekondave 60 herë, kur bëhet 60 herë, kur ai kryen një rrotullim të plot, akrepi minutave lëviz një herë. Akrepi minutave është akrepi tjetër i gjatë. Pra akrepi më i shkurtër është akrepi i orës. Njësia matëse tjetër që përdorim në jetën e përditshme është ora. Një orë ka 60 minuta. Pra, në mënyrë që të lëviz akrepi i orës, duhet që akrepi minutave të lëviz 60 herë. 60 herë duhet të lëviz akrepi minutave, në mënyrë që akrepi orës të lëviz një herë. Pra nga ora 12, për shembull, të shkoj në orën 1. Dita ka 24 orë, ditë nata. Ditë nata e plot është 24 orë, atë që ne quajmë para dite, pas dite dhe natë, apo jo. Java ka 7 ditë, të cilat besoj se të gjithë ne i njohim shumë mirë, e hënë, e martë, e mërkurë, e ente, e premte, e shtunë dhe e diel. Këto do t'i shohim më vonë. Muaj ka nga 28 deri në 31 ditë,
përse e shënuar kështu? Zakonisht, të gjithë muajt, pra 12 muajt e vitit, kanë 30 ose 31 ditë përveç muajt shkurt. Muaj shkurt ka 28 ose 29 ditë. Pra, muaj shkurt ka 3 vite resht 28 ditë dhe viti i 4-të, që quhet vit i brisht, ka 29 ditë. Pra, një herë në 4 vjet, shkurti është me 29 ditë. Dhe viti e tham pak më parë që ka 12 muaj. Po sa ditë ka viti? Ka 365 ditë dhe një herë në 4 vjet ka 366 ditë. Vazdojmë me një veprimtari të shkurtër. Sa mendon se zgjat secila prej këtyre veprimtarive? Sa mendoni ju? Për shembull, larja e dhëmbëve. Besoj se pothuajse të gjithë ne i lajmë dhëmbët në mëngjes dhe në mbrëmje, ose përpiqemi që t'i lajmë në mëngjes dhe në mbrëmje dhëmbët. Sa na zgjat larja e dhëmbëve? 20 sekonda, 5 minuta apo 1 orë? Si mendoni ju? Përgjigja është 5 minuta apo jo? 20 sekonda është shumë shpejt. S'morën vesh u lan apo s'u lan dhëmbët, ë? Një orë është një kohë shumë e gjatë, të cilën ne mund të përdorim për të ngrënë dhe për të kryer 2 ose 3 veprimtari të tjera të shkurtra. Pra, për të larë dhëmbët, harxojmë vetëm 5 minuta. Po për të veshur, për të përgatitur, për të bërë gati, për të dalë, ose për të fjetur, për të veshur pijamat, ose për të bërë gati për në shkollë, sa kohë harxojmë? 30 sekonda, 15 minuta, apo 2 orë? Si mendoni ju? 15 minuta është më e përafërta që ne harxojmë. 2 orë është një kohë shumë e gjatë, të cilën ne nuk e harxojmë dot për të bërë gati, pra për të veshur. 30 sekonda është një kohë shumë e shkurtër, në cilën ne nuk arrim dot që të vishemi të mbathim të gjitha rrobat tona. Veprimtaria e tretë. Sa kohë harxojmë ne për të hapur një pako dhurate që na është dhënë? 15 sekonda, 5 minuta apo 5 orë? Si mendoni ju? A vonohemi ne shumë kur hapim një pako dhurate apo e hapim sa më shpejt që të shikojmë çfarë na kanë dhuruar? 15 sekonda pra. Ë? Pse? Sepse të hapësh një pako dhurate është diçka që ne mund të arrim ta bëjmë shumë herë më shpejt. 5 minuta është një kohë pak e gjatë, vetëm nëse kjo dhurata është në disa kuti të ndryshme, dhe 5 orë është një kohë shumë e gjatë. Ora, çfarë shohim në figurë? Në figurë shohim një orë muri, e cila ka këtu poshtë të vendosur edhe pjesën e orës digitale. Pra, ora e murit tregon të njëjtën kohë si ora digitale. Zakonisht, orët digitale i përdorim për orët dore, ose në për pajisje të ndryshme që përdorim, për shembull, orë me zile që e vendosim te koka e krevatit ose te makinat. Ora është digitale, nuk është orë e tillë muri apo jo. Pra këtu kemi sa tregon akrepi i sekondave, akrepi i sekondave do edhe 16 sekonda që të shkoj në një numër fiks te numri 12. Pra 5, 10, 15, nga 11 te 12 janë 5 sekonda, 5 minuta, nga 10 në 11 5 të tjera, nga 9 te 10 5 të tjera dhe një që është poshtë 9-s. Po akrepi minutave, sa tregon? Akrepi minutave tregon pa 1 ose pa 2 minuta. Pra është midis njëshit, është midis
njëshit dhe dyshit para 12-ës, ë? Pra akoma nuk ka arritur në njësh. Kur akrepi sekondave të arrin në 12, akrepi minutave do arrit tek vija para 12-ës, pra do jetë në 4 pa 1 minutë. Por ende është në 4 pa 2 minuta, pasi sekondat akoma nuk kanë shkuar te numri 12. Dhe te ora digjitale është dhënë ora 3:58, ose ndryshe 4 pa 2 minuta. Sa tregon se cila orë? Shohim me vëmendje. Këtu kemi dhënë akrepat e minutave dhe akrepat e orëve. Nuk kemi dhënë akrepat e sekondave. Ora e parë tregon orën 4:00, pra është 4 fiks, ose 16:00. Pse kemi dhënë në dy forma? Mund të jetë ora 4 e mëngjesit, ose mund të jetë ora 16:00, që është 4 e pasdites. Ora e dytë, sa tregon? Ora e dytë tregon orën 1 fiks, apo jo? 1 fiks, ose 13:00. Pra mund të jetë 1 e mëngjesit, ose 1 e pasdites, pas drekës. Ora e tretë, tregon orën 12 fiks. 12 fiks. Pse? Edhe akrepi orës, edhe akrepi minutave janë të dyja tek 12. Ora e katërt tregon akrepi orës është tek 6, ndërsa akrepi i minutave tek 12. Pra, ora është 6 fiks ose 18:00. Pra 6 e mëngjesit ose 6 e pasdites. Po ora tjetër tregon 11 akrepin e orës dhe 12 akrepin e minutave, që do të thotë është 11 fiks, por mund tjetë edhe 23:00, pra 11 e paradites, ose 23:00 e mbrëmjes e darkës. Dhe ora e fundit tregon 9 fiks tregon, sepse është akrepi i orës tek 9 dhe akrepi minutave tek 12. 9 fiks ose 21:00, 9 e mëngjesit ose 9 e mbrëmjes. Vazhdojmë me veprimtarin tjetër. Sa tregon se cila nga këto orë? Këtu kemi të dhënë orë që nuk janë fikse, pra akrepi i minutave nuk është tek numri 12. Sa mendoni se është ora këtu? Ora këtu është 9:40 ose 10:20, pra nga 12 deri tek 6 ne përdorim termin e. Dhe nga 6 deri tek 12 përdorim termin pa. Pa. Pra akrepi orës nuk ka shkuar ende në 10, por është afër 10-s apo jo? Kështu që është 10 pa. Pse pa? Sepse akrepi minutave është pas 6-s. Pra nëse ky akrepi minutave do të ishte këtu, atëherë do të ishte e. Nëse akrepi minutave do të ishte te 4, përsëri do të ishte e. Duke qenë se akrepi minutave është te 8, pra nga 6 te 12, atëherë është pa. 10 pa 20 ose 9:40. Pse 9:40? Sepse 9-ën e ka kaluar. 9 plot plus 40 minuta, pra 9:40 minuta. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40. Nëse cilën nga numrat ecime nga 5 minuta apo jo. Po ora e dytë. Orën e dytë e kemi shënuar 5:10. Pse e kemi shënuar 5:10? Është akrepi i orës te numri 5
ndërsa akrepi i minutave te numri 2. Po ne tham nga 12-ta te 1-shi kalon 5 minuta, nga 1-shi te 2-shi edhe 5 të tjera. Pra 5 edhe 5, 10. Ora pra është 5 e 10 minuta. E, sepse e kemi akrepin e minutave nga 12-ta në 6. Ora e 3, sa mendoni që tregon? Akrepi orve është midis 3-shit edhe 4-s, apo jo? Ndërsa, akrepi i minutave është tek 6-ta. Kur është e 6-ta, sa është ora? Është e gjysmë ose e 30, apo jo? Pse është e 30? Nga 12-ta në 1-sh, 5. Edhe 5, 10. Edhe 5, 15. Edhe 5, 20. 25, 30. Pra, 30 minuta kanë kaluar nga ora 3. Do dhe 30 minuta të tjera që ora të shkoj 4, pra është ora 3 e 30. Ora tjetër, sa tregon? Ora tjetër tregon orën, akrepi orëve është midis 5-s dhe 6-s, ndërsa akrepi i minutave është tek 7-a, që do të thotë nëse ne quajmë akrepin e orës në 6, do të përdorim termin pa. Sepse ende nuk ka shkuar në 6-6, pa 25. Pse 25? 5, 10, 15, 20, 25. Ose nëse përdorim akrepin për tek ora 5, pra 5-ën e kemi kaluar, themi 5 e, jo 5 pa. 5 e 35. Tham që te 6 është e 30, edhe 5 të tjera 35. Ora tjetër tregon akrepin e orës në 6 dhe akrepin e minutave në 1. Atëherë sa i bie tjetë ora? 6 e 5. E 5. Pra ka kaluar vetëm 5 minuta nga ora 6. Ora tjetër është 11 e 15 minuta, ose si që themi në ndryshe, 11 e çerek. Akrepi i orëve tregon 11-ën, akrepi minutave tregon 3-shin, pra 5, 10, 15. Ose ndryshe çerek, pse çerek? Sepse ora, një orë plot, ka 4 çerek, si ta ndash picën në 4 pjesë, apo jo? Çerek, 2 çereka që bëjnë gjysëm, 3 çerek dhe 1 e plot. Pra çerek, gjysmë, 3 çerek dhe 1 e plot. Ora tjetër çfarë tregon? Tregon akrepin e orës në 4 dhe akrepin e minutave në 2, që është ora 4 e 10. 5 edhe 5, 10. Po ora më poshtë tregon akrepin e orës midis 12-ës dhe 1-shit. Pra ne nëse e marim 12, i themi 12 e, pasi e ka kaluar 12-ën. 12 e, 35-ë, ose 1 pa 25. 1 pa 25. Pra do dhe 25 minuta që ora të shkoj 1. Vazhdoj me tjetërën, është ora 4 e 25, pra 4-ën e ka kaluar me 25 minuta, ose 5 pa çerek. Pra do dhe çerekore, do dhe 15 minuta që të shkoj 5 fiks. Ora tjetër tregon 8 e 5 minuta, apo jo? 8 e 5 minuta. Ora tjetër tregon orën 3 pa çerek, ose 2 e 25. Pra është 2-shi që ka kaluar, plus 30, 35, 20, 25. Pra 2 e 25, ose 3 pa çerek, pa 15. Këtu tregon ora, sa është? Tu është ora fiks. Edhe akrepi orëve, edhe i minutave, është 12 fiks, sepse janë të dyja tek 12-a. Shkruaj me fjalë orën. Kur neve na jepet në një orë digjitale, ora 17:40. Sa është ora? 5:40 ose 6:20, apo jo? Pra 17-a është 5 ndryshe. Pas 12-s ka kaluar 5 tek akrepi 5.
5 e 20 ose 6 pa 20. 1 e 20. Ora është 1 e 20 minuta. A? Ora është 3 e çerek. 15 e 15 ose 3 e çerek, apo jo? Sepse 15-a ka kaluar 3 akrepa pas 12-ës. 12-a shkon në 13, në 14, në 15. Pra, tek numri 3. 3 e çerek. Ora është 9 e gjysmë. 9 e gjysmë. Dhe kur në orën digitale shënohet kështu, zakonisht është 9 e gjysmë e mëngjesit. Këtu është ora 21:55, që do të thotë është 9:55 ose 10:05. Ë? 10:05. Pra do dhe 5 minuta që të shkojë në 10. Dhe ora e fundit është 23:10 ose 11:10. 11:10 minuta. Detyrë shtëpie. Thot. Vizato 6 orë dhe shkruaj poshtë së cilës orën digjitale që tregon. Pra, do të vizatoni 6 orë muri dhe poshtë së cilës prej tyre me, mos harroni, akrepat e minutave dhe akrepën e orës. Pra, orën e murit me akrepën e minutave të orës, mund të vizatoni edhe akrepin e sekondave, po të toni, dhe poshtë tyre do të shënoni orën digjitale, se sa tregon ajo orë në morë. Ky ishte mësimi për ditën e sotme, ju falenderoj, bashkë miru takofshim.